Mos me mujt me fjet njeri ton javën. Çmimi i Hashim Thaçit aty është 78 900 538, afërsisht 79 milionë dollar. Ramush Haradinaj në bankën e Qipros ka fshehur 68 305 985 apo mbi 68 milionë dollar. Kadri Veseli ka më shumë se 98 780 687 dollar apo 99 milionë dollar. Edhe Fatmir Limaj ka jo pak, por 81 645 490 dollar, afërsisht 82 milion dollar, po në bankën e Qipros. Qipro ka miliarda dollar nga korrupsioni shqiptar. Pasuria e Hashim Thaçit aty është 78 milion e 900 mijë 538, afërsisht 79 milion dollar. Fukarallak i madh për këta politikanat tonë. Po, edhe na e kem zemrën e butë na shqiptarët, që mi votojmë prapë. Jo, po nuk bën. Fukarallak, t'ja përshe, s'kan pare. 90 milion, 80 milion, 67 milion, s'di qysh. Ta kanë mujtë ma shumë me kursy, po këto janë veç në Qipër, se me bo me kallzu edhe këto në Zvicër, në Gjermani, në Panama, atje që kanë qu. E, dolin me miliarda, po këto janë veç në Qipër që për kallzon. Po tash, i llogarita 1500 euro në mujt kanë marrë, për shembull, për një vjet, sa për bjen 17.000 euro, ai mos me pas hangër heqbre këta hajna, s'kishin mujt me qitë anësh 96 milion, 97 milion, 81 milion. Po hajde pa edhe 50.000 në vjet me pas bon. S'pe rrogë bre për 20 vjet. Veç në Qipro, e. Se me bo me thonë këto tjera të ku, e që dije sa dolin, mos vetë, katastrofë. Ama kështë të menu, zemën e ke madhe në shqiptarta. E vjedh popullin, prapë e votuna. Dalin faktet, ka 90 milion Qipro, na prapë e votuna hajna. Me pare tona i pagun shkit në Mitrovic atje, ata kriminelat, na prapë i votuna. I pagun ata bandat kriminale që kanë vra policët tonë, na prapë i votuna. E batën gjykatën speciale kundra UÇK-s, na prapë i votuna, zemën e madhe e kem na. Ja, paguj populli. Ja, na s'ke monal, na ndoket i vetëm të jem shqiptar që kem ka dy zemra, trija, katra, nuk e di sa e kem veç. Shumë kemra, shumë shpirtnisht jem mirë. Sa ma shumë na vjedh, qash ma shumë e votona. Është interesant. Nuk po muj me kuptu. Të gjermoni veç për një fjalë goje e shkarkojnë. Atë Helmut Kohlin e ka pas bashku Gjermanien, edhe s'di kush ja kish pas pagu në një pushim dikun me shku një 2000 euro. Në gjë që ne na shkarkutën për kryetarit të bam bum bam bum e qetën tak. Edhe ka pas bashku ke Gjermanien bashka. Që a kon problem i madh me bashku, ai e ka bashku. Ku të kqyr këta tund, sa ma shumë që vjedhin, aq ma shumë privilegje kanë. Sa ma shumë që të rrejnë, aq ma privilegje kanë. Sa ma shumë që mashtron popullin, që theshin 270.000, the ke PDK-ja një kohë, kemi shtin punë. LDK-ja del ke 280.000, me kalu, me numra. Na, tak votën, ja, po s'ka kësi. Nuk ka kësi. Normalisht, 100 euro me t'i vjedh, dikush nuk do të me votu ma. A një, pse na vjedhin me miliarda, ja, na se kem dert, na japëm votën, jo, bre, se kem dert. Po nduket, e kem zemën e gjanë, s'kem shka me bo, qështu. Ky Lani, ky Lani Albin Kurti, ky që po hesh kështu, gjysat bip, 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 na për Mitrovic, këto nuk pedona, se ky s'po vjedh. S'po muna me gjithë kontot në Qipro e në Panama, a nena kënena. Ja, këto në peshana, se ky na ka prish me Serbien. Po do me maru urën Mitrovicë, edhe dy copa tjera. Jo, mërë, jo, mërë, një njeri që punon, na nuk e dona, një njeri që të heki tabllat, jav ndryshoj lejet e kerrit, ta qiti kufinin atje ku e kena pas, ta qiti policien me me 4, 5 stacione të reja në Mitrovicë të verit, dil kur dush, Ktheu kur dush, nuk guxon kush me me të prek, me as me të kqyr shtremt në Mitrovicë. Korrupsioni ka ra përmi 50%. E ma shumë se ata hajna ka hala atë, ne, e, se s'kem gjykata, e s'kem prokuror, se prokurorët e gjykatësat i kem qasi hajna janë, se të ardhën me alo pronto, me telefon, bane men. Vike njeri dej në Kamaran me magar, pej, pej magarit hypke në Mercedes Fushë Kosovë, mrrike në Prishtinë me 30 banesa, edhe kryeprokurori i Kosovës. U bajke. Me, me qasi prokuror, shteti s'mundet me hecë. Ja, ato harrone popull. Nuk mundet me hec me qasi prokuror. Se me konë prokuror të mirë, ke kush ke, ai PDK-s, ai LDK-s, ai Vetëvendosjes, që aton që ta nxenë të vjedh për i me. Tak, 20 vjet burg, i dyti nuk vjedh mo. Po jo, 25 vjet mas lirimit nuk e majnë mend një politikan që është dënu për hajni përveç tina Pal Lekës edhe ky dënim shtëpiak, edhe me nejt ka shpia edhe në parlament me mujt me shku, po tash s'e kanë zgjedh më duket mo. Nuk u bon deputet. Tash qasaj nëpër katun atje i koshit është. Me nejt mos me, kishe mos me, me kapërcy katunin atje të vetin, i koshit është. Shka me thonë? Shka me thonë për neve, më? Po nejse, për këta opozitën tonë, pff. Po edhe të meçëm janë konë, sa i memli bleke kriptovaluta me të lirën tani vaq, fup, i shkojshin përpjetë, 20-30 milion ju bajshin. Jo, me të meçëm burrë, biznismena, s'ka me ta. A në këta të LDK-s ta. Jo, këta kanë pas mirë, se këta kanë pas me raki të Rusijës, me vodka, se këtë janë konë të lidhë me Rusijën atje. Këta pej atjeshit veç vishin me kamiona, vodka. Vodka Putini, vodka Gorbaçovi, shka po di unë, krejt ata emnat, kush po i bjen bre? Ja, ata të LDK-s se kanë zanat, se ata të lidhë pej para, para luftës, e lufte, mas lufte, hala i kanë ato kanalet i kanë në Rusi, atje në Serbie. Mo, kum besu që këta të PDK-s janë ma të mirë, po këta tani dolën heneza dhe ma të flliqt se këta të LDK-s. Tash shyqyr që kem qët Albin, po tham, he, ishalla, nashta mos po ban sen. Ky për të mirë, ishalla, populli e votojnë e nuk e lajnë. Me u largu ka shpejt se ju kanë gju në shpinë kejt hajnat. E kogja problem është mi majt në shpinë gjitha ata hajna, po kur pe shoh, sikur dje që e pash në Mitrovicë si luan, hecke va, va, va. As nuk e nike për KFOR-in, as nuk e nike për për Evropën, as për ata italianë, veç dilshin e përshëndesën, shto ja bashin. Albinit ka hecka e nëpër Mitrovicë. Luan njeri, s'kish ka mi thonë. Nëse kush e ngon deri në fund videon, mundësisht me ma bon subscribe, mundësisht ata që dojnë, sa dhe unë kam nevoj për juve, Për ju tjerë që s'i pëlqeni videot e mia veç muni me kapërcy nuk as mos mi ngu bile se ju të opozitës e di që ju vrajnë të videot e mia ju ju çmendin ju çojnë dëm shtimës po s'kam çka me bo realiteti është kë edhe s'pe tham unë po the televizioni edhe televizioni kombëtar na nit o ty s'e kum ditë unë që kanë qaq shumë pare në Qipro po e njeva Ka 90 milion, 70 milion, 80 milion. E ngutë edhe vetë, nuk thash unë edhe, po po thojnë tjertë, gazetarët e ata që mirren me këtë punë. Po nejse fukarallak i madh është. Kanë menu për popullin i kanë çu atë për me rujt pak paret. Kur ka nevojë populli këta shkojnë i marrin edhe ja shpërndajnë popullit me të paret. Ja bre këta zemrën e madhe kanë. Ja, si të ka nevojë populli, veç shkojnë i marrin atje miliona që kanë në Qipro, në Panama, në Tanaont, pa, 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 e i binë i shpërndajnë fukarave. Se përndryshe, s'janë, nuk janë edhe shumë, a din, 100 milion ato, 200 atje, 300 milion atje, s'janë shumë, një miliard, çka është për një, një, një shqiptar një miliard, kurgja hiç. Ai prej herë mas luftës, theka i PDK-s, ka 2-3 milion secili shqiptar i ka, tash i kena bo ka 2-3 miliard, s'ka mo, 2-3 miliard e përpjetë. Nuk ka me miliona me lujt tash, s'janë kurgja ato, miliarda e përpjetë. Nejse ju përshëndes deri në videon e tjetër. Faleminderit.